Bisha Tiranës ka bu ca komente fantastike, vlla. O të humbur shqiptar, se shqekeni për të qarë, për të qarë e për të sharë, për të sharë e për të vrarë. Armiqtë mbën dhe ju hodhnë, dhe ju shtypnë se, sa u lodhnë, sa u lodhnë e sa ju ngonë, ju gdhëndnë dhe ju ropnë. As buk as brek s'ju lan, ju punoni ata han, nuk jo lan as pak nder që e keni pasur përherë, as nder as turp as gjak s'kini, unji kryet dhe po rrini i duroni vet armiqt, prisni vdekjen apo vdiqt. Shërt të Anadollit, kleçke lodra të Stambollit, në mos u shove fare, ndizu zemra shqiptare. O shqiptar bark zbrazur, fustan qerë e këmbë zbathur. Zemërohuni një herë, mpreni kordhet për të prerë, një kordhen e preni pallën, të ju ndritin yjmi ballë, ti friksoni zuzarët që shuan shqiptarët, e në vend tuaj të rroni si të doni e si të thoni. Respekte thot gjiganti Shpend Gashi, respekte vlla. Ky episod u mundësua nga Red and Black Motors, Stone Mountain Flow, Stax Consulting, Eden Decor dhe stacioni i librarisë.